Këngëtari Luiz Ejlli ka bërë një dedikim shumë të bukur për vogëlushen e tij, Luna Mari. Në një postim në Instagram, ku shihet së bashku me bebushen Luna, Luizi shkruan disa fjalë të ndjera nga shpirti. E puth në ballë për ta mbrojtur nga çdo dhimbje dhe të kuptojë se sa e veçantë është për mua, shkruan Luizi duke iu referuar fotos së parë. E ngre lart që të prekë yjet, ëndrrat e veta dhe të fluturojë mbi çdo pengesë, i referohet më tej një tjetër fotoje. E mbaj në prehrin tim që të ndjejë ritmin e zemrës sime, se që kur erdhi ajo, çdo rrahje ka kuptim, dhe çdo moment më ngjall jetë dhe shpresë, përfundon Luizi.